Një grua u vra mbrëmjen e djeshme nga bashkëshorti i saj në lagjen Qemar Stafa në Shkodër. Bashkim Teli goditi disa herë me çekiç në kokë në banesën e tyre 58 vjeçaren Suzana Shamani, e moshuara ndërroi me një herë jetë. 69 vjeçari u vënë në pranga pak metra larg banesës në gjendje të dehur, ndërsa policia ka sekuestruar edhe çekiçin me të cilin Teli qelloi gruan. Viktima nën e 4 fëmijëve dhe Bashkim Teli babai i 2 vajzave kishin 6 muaj që bashketonin me njëri tjetrin, ndërsa vite më parë kishin mbetur të ve. Mësoj se çifti kishte shpesh konflikte për arsye që nuk bëhen të ditura, ndërsa ngjarja e mbrëmshme ndodhi pas një debati të çastit.